Ajri në shkup këtë mëngjes ishte i ndotur. Koncentrimi i grimcave PM10 të matura në stacionet e matjes të Ministrisë së Mjedisit Jetësor dhe planifikimi të hapsinor lëvizin nga 129 në Gazibab, 142 në Qendër, 167 në Karposh, 172 të Rektorati dhe 230 në Lisiçe. Sipas matjeve në shkup, ajri është i ndotur nga data 6 dhjetor në orët e pasdites. Nga jo datë, koncentrimi grimcave PM10 është mbi nivelin e lejuar nga 50 mikrogram, në një metër kub dhe arrin vlera prej 200 mikrogram deri mbi 600 mikrogram. Ajri më i ndotur gjatë kësaj periudhe ka qenë në Lisiçe, ku mbrëm në ora 22, janë matur 642 mikrogram në metër kub. Si pas meteorologëve, për pasdite është paralajmëruar erë përforcuar jugore, e cila mund të pastrojë ajrin e ndotur. Nga fillimi i dhjetorit gjithësish më 1, 2 dhe 3 dhjetor, ajri nuk ka qenë i ndotur. Raportet mujore tregojnë se muajin e kaluar, gjithësish në nëntor, qytetarët e Shkupit kanë thithur ajër të ndotur midis 19 dhe 26 ditë. Në Gazibab, ajri ka qenë i ndotur 19 ditë, në Qendër dhe Karposh 20, në Lisiçe 25 dhe më së shumti tek Rektorati 26 ditë. Që të ndërmerren masa prej organeve kompetente, duhet koncentrimet e grimcave PM10 të jenë mbi maksimumin 5 ditë radhazi. Autoritetet e qytetit në drejtim të zvoglimit të ndotjes në periudhën e kaluar zbatuan aksion për pastrimin e Shkupit dhe vendosën ndalesë për lëvizjen e automjeteve në Vodno gjatë fundjavës.